Aksident tragjik në Itali humbi jetën 48 vjeçari shqiptar babai 2 fëmijëve. Një 48 vjeçar shqiptar prej vitesh emigrant në Itali ka humbur jetën në një aksident tragjik në Alto Pasio. Viktima është Fatmir Muslia, i njohur për komunitetin vendas në Luka dhe si Fabio që gëzonte respektin e tyre gjithashtu. Media italiane shkruajnë se shqiptari, shofer kamioni, u përplas me një tjetër mjet në Calenzano, e njohur edhe si rruga A1, ai ishte banues i qytetit në Via di Vittorio. Fatmiri, shofer me profesion, ishte pas timonit të një kamioni kur për arsye ende që nuk dihen dhe po hetohen goditi një kamion përpara tij. Një aksident i dhunshëm që për fat keq nuk i la shpëtim Fabios, siç e thërisnin të gjithë tani. Dje një grup bashkëdetarësh të tij u mblodhën për të shkuar në shtëpinë e tij në Via di Vittorio, një kryqëzim midis Via Firenze dhe Via Romana, ku ishte ngritur edhe vendi për të pritur ngushëllimet nga familja. Funerali në cilën morën pjesë i gjithë komuniteti ishte thellësisht prekës. Askush nuk donte të mungonte në dhënien e nderimeve të fundit. Varrimi i tij u bë në varrezat e qytetit të Taus. Ata u shprehën se Fatmiri do t'u mungonte shumë. Ai la pas gruan e tij Blerinën dhe 2 fëmijët e tij, Fabiano dhe Fabiola. Fabio kishte qenë në Itali për rreth 20 vjet, veçanërisht në Alto Pasio, ku ishte integruar më së miri, informon media e vendit fqinj. Aq shumë sa që frekuentonte shpesh një klub në kryeqytet ku luante bilardo, një nga pasionet e tij. Por shumë e shihnin atë në Badja Pozeveri dhe më gjerë, than miqtë e tij. Vinte gjithmonë, ishte gjithmonë i sjellshëm, i dashur, duke folur me miqt, një person vërtet i mrekullueshëm. Jemi thellësisht të trishtuar kur e dëgjuam lajmin, mezi e besonim, por për të gjithë ai ishte një njeri për t'u admiruar, gjithmonë i sakt në punë, kur i pakëndshëm. Ai ndërmerrte edhe udhëtime të rëndësishme. Ishte një lloj padroncino që njihen në zhargon për shoferët e vet punësuar të kamionëve, si përmarrësit e vegjël që zotrojnë një ose më shumë automjete dhe transportojnë mallra për palë të treta, dëshmuan miqt.